Për të mësuar më shumë mbi situatën në Kosovë, do të kemi një bashkëbisedim të drejtë për drejtë me zotin Drizan Shala, ekspert sigurie. Zoti Shala, përshëndetje. Përshëndetje deri nga Prishtina. Duket se temat kryesore në Kosovë janë tensionet në veri, reciprociteti, targat, por gjithashtu edhe dokumentat që do të nevojiten për reciprocitetin. Si paraqitet në konstatimin tuaj situata në veri të Kosovës? Tani për tani më së jemi në fazën e një muaj të pushimit të përket aspektit të aktivizimit e masë reciprocitetit me Serbinë. Në gjatë kësaj, në gjatë këti intervalit kohor, kemi një numër të shtuar të strukturat të Serbisë në pjesën veriore, duke përfshirë policinë e Kosovës, një kërësisht edhe angazimin të të fundit edhe të ulejtësi si komponente të dytë e reagimit, por një kërësisht kemi një vëzhikim dhe një monitorim nga ore, nga ona këforit, sepse që nga viti kaluar deri me tani janë zise 14 sulme drejtuar institucionet të sigurisë, pra drejtuar kundër policisë e Kosovës në atë pjesë nga të grupët kriminale, të odheshra nga Milan Radosiqe dhe në të përshetën nga Beogradu Zyrtar, patëm një tentativ për të përshkallëzua situatën me të rëtën e korekt një gosht, ku patëm falë shqyqelsis dhe falë intervenimit dhe bashkësit në komptore, patëm një poshim që e përket, apo një prolongim që e përket aktivizimit të masë reciprocitetit. Situatët të një përtani, indërruj e lirë, është buke të nësënuar dhe të gjithimi duke pritur se si të rrjedh e komplet takimit të nënkushtit në mes kryeministit dhe presidentit të Serbis, sa atja mund të rrjedh në Bruxelles që tensioni që është krijuar këtë ditëve të fundit të ullit dhe kështu të rikthim në një normalitet që e përket edhe bashkëtisë dhe jetisë në atë pjesë, dhe shtrirës autoritetet dhe mos pengimi nga ona grupe kriminale në atë pjesë. Pra, që gjëmë varën ka 18 gushti, po si pas asaj se si shifët në terenë, si pas asaj se si është duke të deklarua dhe dërgatë zërtarë, ata vese ka ndarë mendin që në asesit nuk të të pranojnë qëfar do shtrirë të autoritetet e Kosovës në atë pjesë, dhe kjetë de facto mund të konkluduar si pjesë e vërjore do tjetë në zetë se përket 52 gushtit dhe letë shpresojmë që faktori ndërkohë do të bëj trusni Beogradu dhe si kjetë të tërheket një herë për gjithmonë nga tentativa dhe involvimi së i drejtë për drejtë në prishjen dhe destabilizimin e sigurisë në atë pjesë. Po, reciprociteti është shtyrë me sa duket ka qenë vendimi dur, do të rinis ama në një shtator. Mendojnë se vendosja reciprocitetit në shtator do të tensionoj situatën? Qështja e të dëvarë që dëgjën nga 18 gushti ku do të akordohen apo nuk do të akordohen me Bruxelles që Beogradi të pranojë mos në reciprocitet një kërsi që është duke pranur Kosova të vendosën nga ona Serbisë për qëtarë tonë të qëtë levizë në atë pjesë në qoftë se nuk të akordohen atëherë mund të pritet tensionim, mund të pritet përshkallëzim sepse deri me tani është kriju kënaracionin nga ona Beogradi zërtarë për mes Milan Radosiqe në atë pjesë një kry kriminel i cilë është dore djathe Vučićit. Pra është kriju narracionit që ata do të luftojnë dhe në pikën e fund për të drejtat e serbëve në atë pjesë. Pra tentativa atyre është që në 18 gusht të dalim me një kërkesë e kërket asociacionit të komunave serbe me kompetencë ekzekutive. Dhe këtë gjë nuk do e pranon Republika e Kosovës. Dhe si pas gjitha soj, kjo do të jetë pika ku do të balafaqohen dhe ku do të ketë ndarje të ati takimit të mosit të 18 gushtit. Pra, nuk do të akordohen, nuk do të pajtohen dhe unë po presë, po le të shpresojmë që organet të sigurisë do të koordinojnë veprimet me faktorën ndërkombëtare dhe në momentin që të aplikohet masa reciprocitetit, si është e domosdoshme të aplikohet, jemi të detyruar, jemi të shtyrur si shtet të veprojmë, sepse në çdo një tërheqim nga kjo masë e reciprocitetit, atëherë shtria autoritetit tonë në pjesë de facto nuk është relative, nuk është legale. Po. Pra duket se takimi Kurti Vučić do të përcaktojë gjithashtu edhe mbarvajtjen mirë funksionimin ose jo të reciprocitetit midis Kosovës dhe Serbisë. Zoti Shala, duhet ju pyesja nga pikpamja ushtarake, a keni vënë re ndonjë lëvizje që në fakt ju shqetëson për momentin në Kosovë? Se përket aspektit të ushtrisë së Serbisë, të dha pas çdo tentativë, pas çdo tensionit që është duke ndonë në Republikën e Kosovë në pjesën veriore, Serbia si propagandë apo si mjetë të vetëm propagandistik dhe si mjetë të forcës e përdor e aktivizon komplet komponentën e ushtrisë, e cila të mund është si shajt presionit të drejt për drejt drejtuar edhe bashkësit të rekomendosin në rast që do të ketë përshkazim të stotë të cilat ta vetë e kryojnë, të cilat ta vetë e zbatojnë në teren, atëre do të jetë të dytyruar të shkelin rezultat në 12-4-4. Kjo është vetëm në aspektin politik, në aspektin e presionit, po një kërësisht edhe mundësit i përshtatët një aktivizimi ushtrisë
për politikën e tij të mbrëmshme ditore, sepse si shihet ka dhënë një prezantim zakonshëm në Beograd, sepse ka partnerësi të shoqërore të Beogradit të cilët nuk janë mbështesë në politikë agresive të Vučićit në këtë qytet, sepse ata kanë dhënë mendje për të hyrë në BE, ndërsa ky vazhdon ende politikën e tij agresive, hegemoniste të mbështetur nga Rusia, sepse dihet si partner natyror, partner strategjik i Rusisë në Ballkanin Perëndimor është Serbia dhe ky patjetër edhe domosdo këto vitet që ka patur mbështetje nga Moska, këtë duhet në një fund ta paguaj fakturën e cila është destabilizimi i rajonit Ballkanit Perëndimor, krijimi tensione të mbrëmshme në rajonin e Ballkanit Perëndimor, qoftë në Kosovë, qoftë në Maltezi që është bukur aktive tani më, qoftë edhe në Bosnjë, pra është prolongimi apo shkëputja e fokusit në luftën e Ukrainë Moskë, që të kemi një situatë për shkallëzimin e Ballkanit Perëndimor dhe kështu faktorë ndërkombëtare do të jetë ndonë dy pjesë. Por në aspektin ushtarak, po të të ndërlidhë pa me pyetjen tuaj, në aspektin ushtarak nuk mendoj se Beogradi do të çmendet të dërgoj ushtrinë në drejtim të kufirit administrativ ku fiton mes Kosovës dhe Serbisë, sepse dinë se sanksionet janë të drejtë për drejta sa i përket hyrjes së cilë do mjet ushtarak apo ushtar në territorin e Kosovës me uniformë, me emblema, sepse ne dimi se strukturat para ushtarake, strukturat kriminore, strukturat janë në pjesën veriore, në formën e civilëve janë aktiv në atë pjesë, sepse vrejet edhe nga përdorimi i mjeteve civile për pengjem gjutën, drejtim të policëve, tentative për të përdorë edhe armë ushtarake, këtë të shmonë që në pjesën vërë egzistojnë, apo janë duke vepruar strukturat ushtarake, por në pjetkon e civilve, dhe kështu kuja pa mundësohet që ta ngrazohet komplet dhe mekanizme ndërkombëtare që rëkëfori, që ti arrestojnë këta personat, apo këtë strukturat të da duke penguar, shtrinë autoritetit të në atë pjesë. Po qartë, parë disa ditësh ka pasur të shtëna në drejtim të forcave policore të Kosovës, cilë mendonë se kryojnë një situatë të tilë, një tension të tilë atje? Ishte ditën e shtunë, ku patëm pjesëtar të policisë Kosovës, brigjit kufitar, ishte duke patrulluar në liçenin Ujmanit, ku patëm edhe të gjujtë në drejtim të parkës se të këtyre pjesëtarë të policisë Kosovës. Kjo është një dëshmi si ata po tentojnë me çdo kusht, në çdo formë, në çdo mënyrë. Janë identifikuar personat, zoti Shala? Sipas informacioneve, policia është duke merrë me hetimin e lokacionit nga janë gjujtur policët në atë barkë, sepse mbas asaj që është duke biseduar jo në çështje zyrtare, kanë qenë në territorin e Republikës Kosovë, kjo e mundëson në një formë që policët kanë strukturat tona të sigurisë të dislokohen atë pjesë, të analizohen se nga ka mund të lëvizë në atë pjesë, por njëkohësisht është bërë kërkesë të bashkisë ndërkombëtare tek fori e të jipët mundësia në qasën e fotografimin satelitor, se të analizohet se nga kanë ardhur individët e caktuar, kanë ardhur nga territori serb apo kanë ardhur nga brendësia territorit të Republikës Kosovës, që kështu ndan ata përmes video ngjizimeve lokal, mund të bëhet lokalizimi, mund të bëhet identifikimi këtyre kryesve, sepse policia dhe organet e sigurisë në Republikën Kosovë e kanë vështirësi të formulojnë ato. Format, mënyrat për të identifikuar me sa duket janë, pse nuk janë identifikuar deri më tani? Ka pasur disa raste me të shtëna në kufi të Kosovës. Ndërrojë e lërë që është që policia Kosovë dhe organet të sigurisë të Republikës Kosovë vëse kanë një database të formuar, të kryuar sa përket gjithdo grupit të mundshëm, gjithdo personi që të është involuar në grupit kriminale dhe para ushtarake në pjesën veriore. Por duhet analizuar si që është e veriore ma shumë është në kontekst politik, se në kontekst të sigurisë, sepse vetëm nga kontekst politik po zbatohet aspekti i sigurisë, pa për të cenohet siguria. Që është pse nuk janë arrestuar deri më tani apo nuk janë shoqëruar personat në fjalë para organeve të drejtësisë, para organeve të etësisë, pra për rikthjet ajo që nuk është mundësia apo nuk ka ende hapësira adekuate që të ndërhyhet që të bëhet arrestimi këtyre personave, sepse po pritet që të ketë një zgjedhje dhe një sancionim të situatës pas takimit të 18 gushtit dhe më pastaj nëse do të akordojnë palët, atë policia, prokuroria do të veprojnë, do të ndërhyjnë dhe do të arrestojnë këta persona vijnë para drejtësisë, sepse dihet se për të arrestuar këta persona para drejtësisë duhet të ndihmë mbështetje nga Beogradi, se këta njerëz për çdo të tërhiqë duart nga këtë grup kriminal dhe kështu të mundësohet bashkëpunimi reciprok dhe këta persona të arrestohen. Po. Zoti Shala, ndërkohë nëse do t'i referohem deklaratës zotit Kurti për mediat italiane, konkretisht për La Repubblica, ai thotë se pas Serbisë është Moska. Ndërkohë para disa ditësh është shpallur non grata gjithashtu edhe një e ashtu quajtur gazetare ruse në kufi të Kosovës. A mendon se mund të ketë agjentë të tjerë rus në Kosovë? Ta përgjigjem në aspektin hipotetik. Sa
struktura të tilla, sa persona të tilla mund të jenë të involvuar në disa mekanizma ndërkombëtare. Kemi patur rastin të të kaluam me unë mirë kanë operuar disa agent të rusë të cilët kanë përdorur edhe pjesë ndërkombëtare edhe misionin diplomatik për të ndërhyrë në punë të mbrëmshme për të cënuar drejt po drejt edhe shtrinë e autoriteteve të Republikës së Kosovës në çdo pjesë të territorit. Pra nuk është sekret publik, si mund themi që ka struktura ruse të cilët janë të involvuar qofë si civil, qofë në pjetkun e struktura kriminale në pjesën veriore janë angazhuar dhe të ndonë me gjdo kosh, të ndonë në gjdo mënyrë dhe në gjdo formë që konflikti i cilës duke ndotën në Ukrajinë me mos të dislokohet, të bot një spin-off edhe në teritorin e Evropës dhe respektivisht në teritorin e Ballkanit Perëndimor, sepse dje se tensionet janë bukur shumë të ngritura edhe në malin e zi, sepse kemi vërse një ndarje të aspektit të vijes në mes perëndimit dhe lindjes që ai përket marrëveshjes me Kishën Ortodokse Serbe, e cila që nga pas luftat të natës, që pas luftat të natës nëndës, asë një qeverinë nuk ka pranuar që të ketë ekstra të rrëdhënje për të Kishën Ortodokse Serbe në pjesën e malit të zi. Pra kemi intencionim në Republikën Serbska. Pra çdo gjë mund të themi si Moskva do të tentoj që në çdo mënyrë në momentin që mund të humbë Ukrajinën, mund të humbë territorin në aspekt apo shtrirë se autoritetit të saj në atë pjesë, shkëputës e Ukrajinës, aja do të tentoj që përmes strukturave, apo përmes agjendave të infiltruar të krijojë një tensionim ndërethnik në Ballkanin Perëndimor dhe kështu të jemi prag një lufte ballkanike, sepse me domosdoshmë duhet përkrahur edhe prononcimi i kryeministit Kurti, që thotë që Rusia ka plan të saj afatgjatë që Ballkani Perëndimor të rikthehet në luftat e viteve 90-ta. Zoti Shala, kryeministri Kurti ka bërë gjithashtu edhe një takim, ka zhvilluar një takim me komandantin e KFOR-it së fundmi. Si duhet ta lexojmë këtë takim? Ka një mesazh? Çështja është që komandanti i KFOR-it dihet se vepron sipas rrugës 244 dhe në natën kritike të 23 në Korikut, baza ushtarake e KFOR-it edhe përmes NATO-s janë drejtuar edhe ushtrisë së Serbisë, që është bërë me dije se nëse angazhohen aktivizohet komponenta ushtarake do të ballafaqohet me rezolutën 244 që do të përkthehet, do të ballafaqohet në mënyrë të drejtpërdrejtë me forca ndërkombëtare të cilat kanë përmirësuar për ruajtjen e sovranitetit dhe integritetit territorial të Republikës së Kosovës në bazë 244. Dhe takimi me komandantin e KFOR-it, kryeministit, është në bazë takimi zyrtar që duhet të mbahen, duhet të ketë shkëmbim të informacioneve. Do të ketë vigjilencë të shtuar mbas këtij takimi? Unë mendoj se KFOR-i vetë është angazhuar me komandantin e saj ushtarake në atë pjesë dhe është në detyrën e komandantit të KFOR-it të informojë edhe kryeministin për të gjeturat e tyre për informacion të cilat mund të jenë relevante për strukturat e sigurisë të Republikës së Kosovës, që të bëhet arrestimi personave dhe grupeve të caktuar të cilët pengojnë dhe cënojnë sigurinë në pjesën veriore. Pra, ky është një takim, ky është një mesazh edhe për grupet kriminale të cilat veprojnë në pjesën veriore, që KFOR-i është në mbështetje të rëndë të sigurisë për të mbështetur organet e sigurisë të Republikës së Kosovës, sa më pas që është e mundur, këta bashkarisht në bashkëndim të veprimeve të shtrinë autoritetin e tyre dhe një herë përgjithmonë pjesa veriore mos jetë më temë e diskutimeve në arenën ndërkombëtare si vend ku mund të veprohen grupet ndryshme kriminale në çmim të sigurisë të Republikës së Kosovës. Po zoti Shala, për ta përmbyllur, si e shikoni takimin midis zotit Vučić dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në 18 gusht? Çfarë do të prodhojë ai sipas jush? Sipas mendimit tim do të jetë një takim bukur i rënd, sa përket edhe pozicionimit të tyre, sepse tani me Beogradin do të ka një pozicionim që do mësdo tenton që të krijohet asociacioni komunave serbe të nënshkruar në 2013-ën si me kompetencë ekzekutive, pra kërkesa eksplicite nga ana e Serbisë do të jetë që ky asociacion të formohet, të jetësohet dhe kështu në mënyrë të drejtpërdrejtë cenohet e integriteti territorial i Republikës së Kosovës, ndërsa në anën tjetër kemi një pozicionim të qartë edhe nga ana e Serbisë së Republikës së Kosovës, secila domosdoshmë ka thënë se çdo asociacion i cili do të krijohet do të jetë në konfront frymës kushtetutës, sepse kushtetutës e Republikës Kosovës e ka japur verdiktin në sasë përket asociacionit të 2013-ës, pra pozicionimet janë të barikaduar të dy palet dhe nuk besoj dhe që do të ketë shkëputje, apo mund themi tërhjekin nga pozicionimet dhe si pas gjitha gjasave, në basë prognozës time, do të ketë edhe ndërprerje të takime dhe nuk do të ketë ndonjë rezultat final sa përket arritjes ndonjë
situatet që mund të shpij më tutje rendin dhe sigurinë e pjesën veriore, pra më, nga këtë takim, sipas disa zorrave do të rikthehemi prapë në teren, si do të thotë do të jemi prapë në pjesën veriore ku vetë Republika e Kosovës dhe qeveria e saj duhet të marrë veprime konkrete sa përket mosës së reciprocitetit. Zoti Shale, të falenderoj për këtë bashkëbisedim në Euronews Albania. Të uroj ditë të mbarë. Ishte kënaqësi, falënderoj shumë, gjithë të mirë.